Gjakmarrje e pastër dyshohet të jetë vrasja e 39 vjeçarit Briken Sanaj, brenda rezidencës Kodra e Diellit në Tiranë më 30 tetor. Zyrtarisht, policia e shtetit e mohon të ketë arritur në gjurmët e autorit të dyshuar, por burime konfidenciale pran grupit hetimor thonë se personi që ekzekutoi Sanaj, sapo doli nga makina për të futur në banesë, është identifikuar. Dyshimet janë se Agustin Kola, tashmë i shpallur në kërkim, të ketë qelluar me breshëri kalashnikovi Sanajn për të marrë hakun e vëllait të tij Gentian Kola, të plagosur 10 vite më parë në Shëngjin, nga vëllai i Brikenit Renato Sanaj, e gjitha për një vajzë. Dy familjet në Lezhë futën në gjak dhe tentativat për pajtim ishin të pasuksesshme. Por si ran hetuesit në gjurmët e Agustin Kolës, gjithçka u arrit të zbulohet nga makina që priti autorin jashtë rrethimit të rezidencës Kodra e Diellit. Pronarët e mëparshëm të saj janë nga Kosova dhe përmes pyetjes së tyre është konfirmuar, thon burimet e zyrtare, se automjeti u ble nga Agustin Kola. Të njëjtat burime nga grupi hetimor thon se vetëm 3 ditë pas vrasjes së Briken Sanajt, Kola ka dalë jashtë territorit të Shqipërisë dhe mendohet të jetë në Belgjik. 39 vjeçari Briken Sanaj jetonte në Itali dhe në atë dhe kishte ardhur për dasmën në një kushuriri në Lezhë. Sa po parkoj makinën në garazh brenda rezidencës, u qëllua nga një distancë afërt, duke vdekur në vend. Në krimin e rënd mendohet që i dyshuari Agustin Kola të mos ketë qenë i vetëm, të paktën dhe 3 persona të tjerë kanë ndihmuar, duke vëzhguar lëvizjet e Sanajt, duke çarë rrethimin e rezidencës dhe duke u arratisur me makinën me targa të vjedhura, të cilën më pas e dogjën në qafkashar.